Përshëndetje shikues të nderuar, jemi këtu në restoran Balkoni në emisionin Vapori bashkë me mu Shef Dursi. Atëhere për sot ne kemi vendosur t'ju gatuajmë një fileto levreku, më thonë gjysmën e filetos, edhe të shoqëruar me oriz integral dhe me fara lini që kemi organike, dhe këto janë shumë të mira për një pjesë të mirë që ushtrojnë dhe janë larg yndyrës dhe përdorin sa më shumë gjëra integrale dhe dietale. Atëherë pra po vazhdojmë. Gjatë kohës që unë ta marr levrekun ta filetoj, unë po e ndes tiganin që do ta skuqim levrekun. Atëherë tigani është gati, po e lëm nxehet, po e tregoj përbërësit. Përbërësit kemi që nevojitet për filetën e levrekut, kemi miellin, kemi 3 vezë, na nevojitet për afërsisht 100 gram susam që do ta lëm filetën e levrekut, kemi orizin integral, kemi edhe farat e linit që ju thash, buterin edhe drezat që na duhen, edhe vajin e ullirit që do ta përdorim për filetën e levrekut. Atëherë shkojmë. Gjatë kohës që unë do pastroj levrekun, do ta bëj filetimin e levrekut, do të hedhim pak vaj tiganit që këtë të bëhet gati. Do ta ndezje edhe tiganin tjetër për përgatitjen e orizit integral dhe farave të linjë që të shoqërohet fileto e levrekut. Atëherë pra po shkojmë me filetimin e levrekut. Kjo është gjysma e filetës që ju thashë që do ta përgatisim për sot. Pse siç po e shikoni, kjo është. Tani do ta marrim, do t'ja heqim edhe lëkurën. E shikojmë që levrekut ja kemi heqë edhe lëkurën. Tani do t'i marrim 3 vezët që i kemi këtu. Do t'i thyen vezët. Okay. Do t'i rrafim vezët mirë. Ajo që ka në vitët edhe pa kryp. Marim krypën që do marinojmë filetën e levrekut. Edhe vezëve ju qesim pa kryp. Ajo që ka do bëjmë tash, filetën e levrekut ta marim, do ta lyejmë me mjell, që këtë forcohet. Në momentin që kemi lyer me mjell, do ta hedhim në vezë. Pastaj pjesa tjetër është susami. Ta vendosim susam. Derisa në dy anë të jetë e mbështjellur mirë me susam. Shikojmë që vaji ka vluar. Do vazhdojmë edhe me pjesën tjetër që të përgatisim orizin integral që e patëm me farat e linit. Për këtë nuk do nevojitet vaj ulliri, por nevojitet buter. E hodhëm buterin. Ajo që ka do bëjmë tani, shikojmë që vaj është ngrohur, do e marim filetën e levrekut që kena përgatit me susam, ta hedhim vaj, dhe ta skuqim për 5 minuta. Gjatë momentit që levreku fillon e skuqen të tigan, ne do përgatisim orizin integral që e patëm këtu me farat linit. Do e qesim orizin, është mjaftushëm kaj sa ju thash. Shikojmë që orizi po bëhet të përgatitet. Farat e linit që i kemi këtu do t'i shtojmë në fund. Okej, shikojmë që orizi është duke u përgatit. Që mos thotë orizi, e marrim edhe pak ujë që ja shtojmë orizit. Ujë nuk ka nevojë shumë, vetëm pak. Po shikojmë që orizi po përgatitet në flak të ullët. Ajo që ka do bëjmë tani, do shikojmë filetën e levrekut.
Ajo që në vitë do marim kapsen. Dhe shikojmë a është gati ajo. Po shikojmë që levreku edhe pak është gati. Tani në vëjitën farat e linit që spikova pak ma herët, që ta përdojmë për rizin integral që të hedhim brënda. Shikojmë që rizi e ka marrë atë ngjyrën e vetë dhe përshikojmë që për pak është gati. Peshku është duke u pjekur, kjo është një ushqim shumë i shishëm, gjysma ushqimit është integral, përbëhet më shumë nga gjërat integrale pa yndyrë se sa gjërat e yndyrshme. Tani ajo që ka do bëjmë, do shkojmë me një pastrim të tavolinës edhe pastaj do rikthehem përsëri te ju. Miqja kur rikthehem përsëri, dhe sa u bë pastrimi i tavolinës, unë e mora pjatën dhe pjesën që do japim formën orizit që do shërohet me fletë levreku, edhe kemi një salcë për dekor të pjatës. Atëherë shikojmë që orizi është gati. Gjithashtu edhe fileto e levrekut e kemi gati. Ajo që ka nevojë tani është që pjatës t'i japim ngjyrat e veta që ai nevojitet. Marim salcën e karrotës që dekorojmë pjatën. Tjere, shkojmë rrethin që t'i japim formën pjatës që nevojitet. Nevojitet luga. Marim lugën. Shikojmë që orizi ka një aromë shumë të këndshme. Po për me qenë orizi i shishëm, duhet me qenë dhe pjata e bukur. Edhe orizi. Tani spostojmë pjatën. Ajo që ka duhet është fileto e levrekut që e kena përgatit më herët me susam. Tani të i bëjmë prerjen e peshkut dhe të aventosim si për orizit. Te e vendosni gjithë cili si pas dëshirës. Unë kam zgjedhë një mënyrë të thjeshtë edhe të bukur. Tani të japim, vendosim edhe një dredhë, që ta vendosim si për pjatës. Okej, okay, vazhdojmë, asi e vendosim dredhën. Tani çka nevojitet? Nevojitet dy gjethe mente për dekor. Edhe pak shek që ta hedhim sipër filetës. Vaj. Ja pra të nderuar të shikues, kjo ishte pjata që unë vendosa të bëj për ju sot. Deri radhën tjetër, miru pafshim, çdo të mirë.